Mișcă. Miserenă, ne manifestim în centru ori, Congresul Mănăstirii, ce organizăm centra pe cultură, ne dreptor luăm zencu. Ne motăm nici ne gea șbiet, șcruăm, măsoim, ne proim șcit. Deșa, vreau să te afirmăm programul de care am nevoie de cei trei ore, deși cum avea de mesme de filore, ce vreau numai în te să-mi domn, vreau aș spune, gita știu, fără de roie, de tăgit pe să-mi dă năsice, dar am contribut, de tăgit pies marzi, sine, iube publice, de doar bătățile, nu cum de mi tăbăm ajeme, vedem iubi și alături, și o secanță în stei pe tu, iubi și alături, tămpanice ții, se tăgit pies marzi, școli, pa microfon, de tăgit tăgit să bașcă. Și chim tăgânce, eu farem de el.
Për Paranesh shtrihet qyteti i Manastirit në Maqedoni. Qytet që ka ndruar tri emra sipas rrjedhave të kohëve. Në antikitet quhej Herakleia, më pas qyteti i Manastirit e tani Bitola. 200 vjet më parë njihet si qyteti konsujve. Sipas shënimeve të historianëve të vjetër, mësohet se shqiptarët përbënin gjysmën e manastirit. Vetë rilindasit donin të bënin kryeqendër të tyre. Në krahun e djathtë të lumit gjendet ndërtesa që më parë ishte hoteli Iliria, pronë e Kelmendit të Korçës, ku pushonin patriotë të idealeve të larta adetare. Në këtë qytet, zvendësdretori i gjimnazit Bajo Topolli formoi Komitetin për Lirimin e Shqipërisë. Aty u ndodh edhe shtypshkronja Bashkimi i Kombit, ku u botuan gazeta historike e dokumentare. Qyteti i Manastirit për shqiptarët njihet si qytet i alfabetit, ku ligjërua alfabeti latin për shkrimin e gjuhës shqipe. Pas 22 nëntorit të vitit 1908, të gjithë e dinin se ishte vendosur alfabeti unik për të gjithë shqiptarët. Kujtesa historike çdoherë do të meritoj ndërtimin e tyre, sepse ishin të ditur dhe larg pamës, gjë që duket edhe në fjalet e Samiut ku shkruhet: Shqipëria është një copë vend nga Europa, dhe shqiptarët janë një ndër kombet e Europës. Prandaj, edhe gjuha shqipe duhet të shkruhet me shkronjet e Europës, do me thënë me shkronjet latine. Me këtë alfabet u botuan librat e Samiut, Naimit, Vretos, u botuan gazetat shqipe të kohës, dhe ai ishte fryt i një pune kolektive të burrave të urt që u arritën me shumë sakrificë e jetë njerëzish. Me këtë alfabet u mësua gjuha jonë, gjuhë perëndie. Në këtë godinë të Korçës, shkolla e parshipe ishte një ngjarje e paparë për kohën. Ajo e përmbushi misionin e saj me mësues të pasionuar që u sakrifikua për mësimin shqip. Më pas, linda shkolla të reja në Kolon, Shkodër, Berat, tek shqiptarët e vërtet. Komisioni përmbajshte për 11 vetash me kryetar Gjergj Fishtën. Ishin intelektual që me shumë pjekuri diskutuan e debatuan 3 ditë e 3 netë me radhë. Njerëzit jashtë ndëgjonin këngë patriotike, ishin ditë feste, vite të bashkimit shqiptar. Edhe pas 106 vjetësh, shkruajmë, mësojmë, veprojmë me shkronjat shqipe. Sotit ty tut ka quaj,
kur e të kuduem, kështu gjithmonë i keme qenë. Kun sulë hodën Turqin, por vite pambaruara, kështjela të sintaksës, si muar, që si muar, kur banës e gjuhës si hodën dorë krampët. Pleshuan drejtësaj, gjithë parë në rimandët, të vdis një kjesësat, sa heqin në rimandët, triste si pelja, poezia e madhe. Rëmëlluar një vishë që dalë, që këtë gjukë për e njësë. Trashëgim që në da i bari, trashëgim si a dhe në njësë. E da ti u zaftë, po, kore, që përpuz këtë gjukë i dalë. Që gjukë muaj për sa shtë e poja, dhe të fejtë me dhe pasore, në gjuhën shqipe, në natona, që i prej gjepit nga ka thanu, se është një zot që do të adoni, atë që jetë nga ka thanu, edhe shqipta se zoti, për shqiptarë shqipnin e fali, se sa tele stina e motë, në t'i zorda, djallë bas djallë, gjuhë që t'foni s'kë të bevë, dhe të parë që nga i bevë, që me shkrim pas lartësuaj. Ty të kam pojtë shumë kapilana, pura kretë si t'ishin zana, gjuhë e rekë në gjokë shëndëruaj, gjuhë e bukur si pravera, tis do gjuhë e shumë a njera, se në tona ty me tri, bashkë me tjera shoqe tuja, se në zdona shenje tuja, veç duhem ty me t'pa në tri. Një lëpë të gjitha kombe, ti e burim të gjithëvis, që shpirti, zemë, menë, dhe brinu a dhe bërë, të rrugë të që të dyre, lërë. O bura shqipta, të marim të durit, se së shkova e ta, ta një dip se trit, të shkruan gjuën tonë, kombe të fitoj, gjithë që është e qka qenë, ka dalës në mëson, pa shikë në gjuhën mirë, sa shie ka e hije, që bukurë dhe e mirë, si gjuhë të rëndurë. Qoftë malku e pushqen nga trime, ndër këto vlazën shoq me shoq, kush e dan me vlak e shkrime, qka natyra vetë për pot, një këto gjuhë që jam të endije, janë të bukra me temen, për prapë kjo, si dhja të fahije, për muen, të tanë me jute. U kërë këshin tua, u fërë milar da, u zjarë që për flamësh, si kërë me tim da, u pëshësir, u lezër fiu për ishte së një. Kur të këndoj me goj, kur të këndoj në kam, o si një kraharuar dite, o gjuhë e zjarë, o si gullimë i gjahë, që rëmë zemë në tine, ti drinë fejnë kjetës, si drinë e përfëjurë, o gjuhë e zemë në sime, o mos e ku përdurë. Shumë e barë kjo ditë, për gjithë shqiptarën, do në asjetë një tritë, që se kishim parë, dhe kjo tritë do në vjetë qita mirësitë, dhe gjithë së bashku, dojnë gramë dëme të marësi. E me quka të shmoq me njera, si një bimë që pa pritë vetë, për të huaj të mbajshin dhe në kjera, s'kishte kush për motër të vetë, e një tokë që jetë pëzue, e ke zënë tash sa mi vjetë, shqiptaria që mbetë në huë, sot në dhe dhe shqipë letë. Perëndia në lëpë, për jetë të shkojnë, dhe kurë më zërë, të hupin, e të harojnë. Bojeni, ruajeni, duajeni, të vdekura për të gjatë, gjuhën të të ndërojnë, e kurë më së të harojnë. Për para djemë, për fisë e farë. Për gjuhën të të shenë, për topën të të. Me ndërë sigura të më pasë, të më rëmë gjuhë me atëmë. Praponi, praponi o kurë, asë s'ka me prijë. Të vdesim sot me besa besë, për gjurë në të shetë!
Yeah.
gjithë shpirt oni, zotrin dhe zotruar, gjithë për një herë oni, rafte gjoftë të shqiporia, dhe kopje gjuha jonë, ku janë soft të dituria, dhe ndimës pa që të zonë. Thank you.
O, trëndafili të shamëris, të qatë botë, nda bota jonë, e u shumë herë të ndëronë, pra fletë së barë, që mu të shtë ambushja me shtronja të zezat të pafuqisë. Shumë herë të ndërova, nga dheu pa mëmë, e mëma pa dhe, se njërë pa tjetërën, se quaj do të bëmë dhe.
E gjerë që nuk ndalon. Po prapë kanë me qëta. Edhe pa me qëllë atë zonë, që duha më në përqarë në shmeshë. Po prapë nuk e arritë. Pasi të qatë të komë, të shpaqë në shtetë të shpinë të shumë shqipe. E kjo të shuri, e kështë një fe e re, që vizit gjithë shqiptarë, vetë një mendimi, vetë një dali, vetë të përshërinë që qëllimë. Për nga gjithë që në pasi në prindë, në të qyshë të zanë, ku e tjetë në të me dashu, për ne, kjo gjyqë ku e pjasë të tani. Kjo gjyqë shenjë që më riso, kjo gjyqë shpikë dhe zemra jo, si kjo gjyqë ku qitë dhe rojtje e qenë në furinë sa. Që të të shpanë, të gjyqë të parë të arë të mundohë, si kam pra, po më një ku shpikë, që ta, një në shqiluar, edhe të të shumë maqë, edhe të nështërë, vetëm e vetëm, shtuar të ndonë. E ne, nëse duham që edhe ne të jemi të forë, dhe të gjatës të fanë të takë, nëse duham që ka vësia të na jetë të nëruar, dhe nga të ruar si të takë, duhe që ka pasit të gjithë, të kujnoj, të spukuroj, dhe të asgjeroj, e asë një herë më saluroj, dhe më saluroj si më gjuhën të në. Por kjo, nëse mundet, se këtoj shkronja dhe kjo gjuhë, vetëm atë herë që të mes që të mos të kejtë asë një këmë shqiptari në projekte. Në nëna të intelektual, ose shkatëroni të të që me slavin që të qitë, dhe i mërë të që të një zonë në kohë i të në qëshë. Jemi gjithë shqiptarë, kemi gjithë një vetë, jemi gjithë një farë, e rëmë në shprejmë, si mi kumë të ndashë. Mesë në shperëndia, të gjithë shqiptarë, për të si të mbarët vesh të jësia. Shumën që të jemi, rëdhenë që tojë, edhe që tojë që të vejë. Kombi se arrojnë për lazërinë e kemi. Si do të që në ndajnë, ne jemi të bashkuar. Së mundën për në qanë, se të pjullë të nështë të mbarë. Në ka pasën në jetë, vima shumë të mbjerë, e burat të mërpet që po hyjë një kanë zjerë. O, sa të më dhe një shi të gjithë, në për lufta, në për shekuj, si kur një zemër të kishin të gjithë, bujare, të godzimshme, besnike të libanore. E tirar e kapën atar në smonë, tiri, biliri, do kalë borone, të shmonë të azeru, më vetë të nërë. Në nëjlinë, dhe në djetë të rikë, me kërë, me flamë, me urata amnore, o ti më bëvë shëroj gomi të bitë, në legenda, në këmë, në libra shkono. Emra të juaj dhe të jenë në gjithmonë. Kërmësi, atë mërime në zemra në shqipë.
sai, forse ti gali la e ardenti e tui comue, forse fliete e vinubimi, cari piangio per due più due, ti attacvali tanci. Bra, ma tu a giochi ai miei stiutari, ti mi giusto per un dito, lasci vinci da me i mori, lasci vinci a me i miei. Ed è altri io stacco boia, ti è per mosco giù minore, ti un giù tuoi questa stiuoia, let, e dvete ne lomba ancora. Ne per giù stipe e vota a dai frane e doni fissi, ma li prego e mazia, pregno e poi e son floriti, me giù vede, brunoc, scipnia! thank you.
shame.